Kryeministri është këtë orë në shkumëzim të plotë. Ka plotësisht të drejtë ai, shahisti, që mburej deri dje, se ishte tre lëvizje para kundrejt të gjithëve. Por ja, tabela e tij e shahut dhe gurët e zinj apo të bardhë që përdorte në një betejë sipas tij të fituar, fluturoi e gjitha dhe gurët fluturuan bashkë me të. Deri dje qaj e përbetoi se ishte gati të bënte gjithçka, madje të shkelte mbi veten e tij. Por datën 30 qershor të dekretuar nga Ilir Meta, ai KM-ja nuk mund ta lëvizte vendit, sepse ishte një gur i rënd kushtetues që kishte vendosur presidenti. Nuk kanë të numëruar qarjet dhe ankimet e tij për këtë dekret presidencial dhe për këtë takim zgjedhor që mban datën 30 qershor 2019. Ka vendosur të na vërtë gjithve në pozitën jashtëzakonisht sekëlditshme, sepse unë mendoj që nga dje Ilir Meta nuk e meriton më zyrën kurrë. Duke u mbushur mendjen shqiptarëve, opozitar ose jo, se detyrimet shtetërore që lidhen me këtë datë ishin më të forta se ai vet, më të forta se vullneti i tij personal në emër të paqes dhe zgjidhjes, dhe se dashnia e tij shqiptar dashse dhe gjoja shtet dashse e bënte të vuante në lidhje me domosdoshmërinë e respektimit asaj date, që kjo ishte një tullumbace, dhe vetëm një tullumbace propagandistike dhe krejtërejshme. Shumica prej nesh nuk ishte asnjë dyshim që 30 qershorin e Metës ai KM-ja e kishte thjesht një alibi. Ishte e qartë, por jo në dritën e diellit si tani për shumicën e njerëzve. Kishte ky 30 qershori një pengesë e shndruar artificialisht në një pengesë të pakapërcyeshme për të rrëmbyer zgjedhjet pa kandidat kundërshtar, pasi krijoi bindjen se opozita nuk do të hynte në zgjedhje dhe se kukullat e porositura prej tij do të merrnin pjesë në zgjedhjet paqavure që ai dëshironte, e ai do t'i shiste si pal. Kjo pra ishte e qartë për të gjithë ne. Por sidoqoftë, na brente dyshimi i arsyeshëm që në një cep të trurit të tij, të KM-s pra, do të kishte një oazë të paqëm. Wow! The land of make-believe! Që nuk do të refuzonte një formulë zgjidhjeje pa ty me flak, pa përplasje dhe pa gjakderdhje. Shkurt, një fitim kohe, derisa temperaturat e konfliktit të uleshin ndjeshëm. Dyshimi kot edhe ky, dhe kjo u pa qartë në përplasjen e shmangur të 8 qershorit, ku ishte e përgatitur një kurth për protestuesit e opozitës, duke larguar gardhin mbrojtës për para kuvendit, me qëllim konsumimin e mëkatit dhe përplasjen shembullore që ishte e përgatitur të bënte korpusi speciali i policisë, maskuar me skafandra antigaz. Por edhe kjo fatmirësisht u shmang. Ai, KM-ja, dëgjon sot disa mendje të shkalafitura nga frustracionet e shumëllojshme që nxisin për një luftë totale deri në shkarkimin e presidentit Meta dhe në bërjen ty me flak të situatës çdo ditë më shumë, sepse mendja e tij gjykon se të gjithë ata që flasin për zgjidhje paqësore ja kanë më të hedhur dhe ja kanë me hile, ashtu si ai, KM-ja, ja ka pasur me hilera dhe të hedhura të gjithëve në tërë historinë e tij politike. Frika e botimeve të reja të Bildit e bën të shpejtoj dhe përbetimi i gazetarit Peter Tjede, fyer dhe sulmuar si askush, sigurisht e bën të ndihet fare keq KM-n. Artikujt e tij thjesht po presin radhën e botimit dhe si një mallkim për KM-n janë të zezaster në cilësimin mafioz që i bëjnë qeverisjes së dritanishme të këtij individi aventurier që mashtroi ose joshi deri para pak kohe shumicën e klasës politike shqiptare. Por se Gjermania s'ka mbyllur ende llogarin me KM-n, mbështetja që erdhi nga Johann David Wadenfull për dekretin e Metës është vetëm mbështetje për forcat e paqes në Shqipëri dhe një goditje e madhe për biznesin e luftës politike në këtë vend, edhe të bekuar, edhe të mallkuar njëkohësisht.